Aksionet që po ndodhin rreth Ukrainës janë më të mëdha se fati i Ukrainës. Vëmendja e tërhequr dy ditë më parë nga sekretari i shtetit Blinken është risjell me theks në mesditën e tejtës nga ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim, kur ka shpërndar pikërisht me këtë theks në rrjetin e saj Twitter deklarimin e sekretarit Blinken. Pse agresioni Rusisë kundër Ukrainës ka rëndësi për Shqipërinë, për NATO-n, për botën, ka pyetur ambasadori amerikan në Tiranë, duke drejtpërdrejtësuar qendrimet e diplomacisë amerikane nga Tirana të mbajtura deri tani publikisht për ngjarjet në Ukrainë. What's at stake for the United States, for countries around the world? Ekzistojnë parime themelore të marrëdhënieve ndërkombëtare që janë në rrezik, parime që u krijuan pas dy luftërave botërore dhe një luftë të ftohtë në mënyrë që të përpiqet të ruaj paqen, të përpiqet të parandalojë që kontinenti të kthehet në konflikt. Dhe këto janë parime sikur një vend nuk mund të ndryshojë kufijtë e një vendi tjetër me forcë, siç ka bërë Rusia me Ukrainën. Një vend nuk mund të vendos thjesht për një vend tjetër zgjedhjet e tij, vendimet e tij, politikën e tij të jashtme, duke përfshirë me këtë lidhet, siç po përpiqet të bëjë Rusia me Ukrainën. Një vend nuk mund të ushtrojë një sferë ndikimi që do t'i nënshtronte fshinjet e tij ndaj vullnetit të tij, siç po përpiqet të bëjë sërish Rusia, jo vetëm me Ukrainën, por me vendet e tjera të rajonit. Nëse lejojmë që këto parime bazë të shkelen pa u ndëshkuar, atëherë ne po hapim një kuti të Pandorës që do të shihet dhe ndjehet jo vetëm në të gjithë Europën, por në mbar botën. Pra, aksionet janë më të mëdha, edhe se fati i Ukrainës. Ato janë më të mëdha se marrëdhënia mes Evropës dhe Rusisë, Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë. Unë mendoj se kjo është diçka me pasoja edhe globale, dhe kjo është arsyeja pse jemi kaq të fokusuar në të. Një ditë më parë, ambasadori e Shteteve të Bashkuara i bëri jehon vizitës me personalitetet shqiptare në bordin e aeroplan mbajtjes Harry Truman, që gjendet në ujërat e Mesdheut. Flamuri shqiptar në aeroplan mbajtës është interpretuar nga ambasadori amerikane si krenari për bashkëpunimin mes dy vendeve, por dhe si aleat të NATO-s. Momentet filmike të delegacionit shqiptar dhe ambasadores Kim mundsoi shikimin nga afër të operacioneve të fluturimit të avionëve modern luftarak F-18, kur aeroplan mbajtësia po lundronte në detin Adriatik. Kjo vizitë ishte një tjetër piketë në marrëdhëniet në fushën e mbrojtjes midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, deklaron postimi i ambasadës amerikane, duke u vendosur në kontekstin e terrenit detar të bashkëpunimit ushtarak.